aksioni kundër informalitetit vijon me intensitet në Durrës. 47 grupe kontrolli janë shpërndarë në të gjithë territorin e rajonit të Durrësit, që përfshin dhe Kavajën e Krujën, duke kryer krujë rreth 6000 inspektime. Drejtuesja e si Drejtorisë Rajonale të Tatimeve në Durrës ka bërë me dije se vetëm gjatë këtij muaji janë regjistruar 1300 biznese të reja, si dhe janë sekuestruar mandrat rreth 70 të njësive por vetë subjekte që kanë inventar malit të pafaturuar, po dhe zëjtarët e vegjel, ndijen të pak nachur. Një pjesë të tyre ka nërprej aktivitetin në së uri në ngrenjë që në vërsi të pranisë se kontrolore në zonë. Ndërsa në këto moment të vijemësi se kontroleve, tregu po shfaqenja kaotike, ku bizneset e vogle nuk gëtëzojnë të furnizohen me malë të ri, nga frika e konfiskimit. Ja është kamërës edhe se furitoret, me të cilët kanë punuar dhe retani, nuk i pa me faturët të regullta, ndërsa ndëshkimit të timorve bie mbita. Ndërsa mësohet se mandër të sekwestruar në një sitë trektare gjatë qëtatorit, të 7 dhe një subjekteve kanë qenë kërësisht veshje dhe ushime.